إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له ليس كمثله شيء وهو السميع البصير وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. E falendrojmë dhe lavdrojmë Allahun e lartësuar, ashtu siç e meriton ai Jalla Jalaluhu wa taqaddasat isma'uhu. Selamet ja dërgojmë mësuesit e njerëzisë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes, shokëve dhe gjithë besimtarëve të cilët e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij. Gjithë ata të cilët e ndjekin pra dhe pasojnë rrugën e tij për arsye se shembulli i muslimanit, shëmbëltyra e muslimanit duhet me qenë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe rruga e tij, sepse nuk ka rrugë tjetër që e çon robën në xhenet përveç se ndjekja e rrugës së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ashtu siç do shpjegojmë në këtë hadith se çka do të thotë me ndjek Resulullah sallallahu alaihi wasallam. ففي صحيحين عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Aisha gruaja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam një ditë prej ditëve po e pyet pejgamberin alayhi salatu wassalam dhe i thot: Ya Rasulullah, hal ata alayka yawmun kana ashadda min yawm Uhud? Ta i dërguar i Zotit, a ke pas një ditë më të vështirë në jetën tënde se sa në luftën e Uhudit? Atë ka ndonë të një herë që me ka në vështërsi më shumë se sa në luftën e Uhudit, ku e din në luftën e Uhudit se sa kanë hekë besimtarët, se si është plagos pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çfarë sakrifica kanë bërë në mënyrë që ta shpëtojnë jetën e tyre. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thot: "Faqal laqad laqitu min qawmiki ma wa kana ashadda ma laqitu minhum yawm al-Aqaba." Thot, dita më e vështirë e imja ka qenë atëherë kur populli jot thot më ka nënçmue në Aqaba, në Taif. Thot pejgamberi i Zotit: "Idha aradtu nafsi ala ibn Abd Yalila ibn Kulal", kur shkova te ky njeri ibn Kulal, thot edhe ja shpjegova Islamin në mënyrë që ta pranoj Islamin, të më merr në mbrojtje nga populli im, e lera dhët që nuk u mërë në mbrojtje, po milshoj edhe të çmendurit edhe fëmijët më mxujt me guri. Dhe sa e gjakosën pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Falam yujibni ila ma aradt, fantalaqtu wa ana mahmumun ala wajhi, falam astafiq illa bi qarni tha'alib. Edhe thot, atë shumë kam qenë i mërzitur, atë shumë kam qenë i mërzitur dhe i nevrikosur me ta, sa që thot, deri sa kam rri në një vend, Qarnu Tha'alib, që është një dison shkoxho e largët shumë, nuk kam mujt me e marrë veten, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nuk kam mujt me e marrë veten, nuk kam ditë ku jam. Dhe kur jam marrë të ky vend, thot, e pas që po më bën hije diçka. Dhe rafa'tu rasi, edhe ngrita kokën lart, fa idha ana bi sahabin qad adallani fa nadhartu fa idha fiha Jibril. Edhe Jibril alayhis salam i bonte hije. Dhe pi thot: "Fanadi fanadani fa qal", edhe më thirin me aman: "O Muhammed", edhe tha: "Inna Allah azza wa jall qad sami'a qawlika lak." Thot Allahu e ndëgjoi fjalën e popullit të ndaj teje. I ndëgjoi Allahu Jalla wa Ala këtë vrazhdësi që e patë ndaj teje, këtë nënçmim që dashën me ta vë ty, Allahu Jalla wa Ala e ndëgjoi mbi 7 qiej. Pastaj tha: "Fab'atha ilayka malakul jibal", edhe me mu thot e ka dërgua melekun e kodrave. Jibrili i thot, meleku i kodrave është me mu. Edhe për jep selam pejgamberit sallallahu alaihi wasallam meleku i kodrave. Dhe për thot: "O Muhammed, qad sami'a Allahu qawla qawmika lak", Allahu i ndëgjoi fjalët e popullit tënd.
Për murni me ashet, urdhëron çka dush. Urdhëron mu çka dush. Në qoftë se ti dëshiron, kodrat e Mekës pi marrë të dyat edhe pi e bashkoj, edhe asnjë gjallë nuk pelo. Përgjithësi kodrave. Qoftë se dëshiron thot ti, ato kodrat që janë në Mekë, që të bënën zullum dhe të qitën prej saj, pi i bashkoj dhe pi i mbjës krejt. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju tha, thot bel arju e yukhrij Allahu min aslabihin men ya'budu Allaha wahdahu la yushriku bihi shay'a. Thot jo. Përkundrazi thot, unë e lut Allahun dhe dëshiroj që nga palca kurrizore e tyre të dalin njerëz të cilët e adhurojnë Allahun e lartësuar dhe nuk i bëjnë shoq atij. Dhe nuk i bëjnë shoq atij. Wallahi, të dashur vëllezër, me unal në këtë pikë dhe me shiku çfarë njeri i madh ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çuditet musliman. Nuk ka njeri që e ka linë nana më të lartë se sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Çfarë njeri i madh ka qenë, çfarë urtësie ka përdorur në veten e tij. Çfarë shpirti i mirë ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për këtë edhe Allahu xhalla wa ala na urdhëron në pasimin e tij ku thotë: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawm al akhir wa dhakara Allah kathira." Shembullin më të mirë ju keni në pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Shembulltyrën, atë që duhet me ndjek, ju e keni tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Për kënd, për ato që shpreson në shpërblimin e Allahut dhe në botën tjetër dhe ka përmend Allahun shumë. A mendojmë na që Allahu azza wa jall na urdhron me ndjek dikon që s'ke mundësi mi bë veprat e tij? Jo vallahi. Ke mundësi mi bë veprat e tij. A nuk kem ne mundësi me e falë dikon që në ka bo pa drejtësi? Kem mundësi. Ty edhe mu, a në kanë gjujt me gorë dhe në kanë gjakos? Jo. A në kanë hudhë në beturinat e mbrenshme të kafshë masë që i kanë therë në namaz? Jo. A në kanë qitë akrabot për i shpijave, veç pse jem musliman? Do shta dikon pun, do shta dikon jo. A në kanë bo zullum, sa që mi a shkururzu vajzat vëzët që kanë qenë muslimane? Jo. A ne kanë vrarë shokët dhe akrabat që kanë posë mundësimi në bytit se kanë thonë la ilaha illallah? Jo. Me gjitha te ka thonë, shpresoj që nga palca kurizore e tyre, me dal njerëz që adhurojnë Allah dhe nuk i bojnë shoq atij. E ne a nuk kemë mundësi mi i falë njerëzit? A nuk kemë mundësi mlefin me këthy me urtësi? A nuk kemë mundësi ignorancën me këthy me ilm, me dije? Këta janë njerëz ignorant. Sikur se që kanë qenë kohën e Resulullah ignorant. Çdo kush që mundohet me të nënçmu, ai ka nënçmu veten e tij. Ku janë sot ata dhe ku është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Çdo kush që mundohet me të penguar në rrugtimin tonë drejt Zotit, në namazin tonë, në xhamin tonë, në agjërimin tonë, falë se është ignorant, mos bir prej e tij. Sepse ai ka më mbeti në nënçmuar, ti ki më ngrit lart, sikurse që u ngrit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ai që ty të pengon dhe të nënçmon dhe të etiketon me ngjyra të ndryshme, dhe të thot haxhie dhe hoxhë dhe me xhami po rren, edhe ti veç po falesh edhe ti kështu dhe ti ashtu, lëshoj në lerë si që të populli mos u merr me ta, sepse janë ignorant, kthej me ilm me dije, mos e kthej me njëjtën medale. Kallëzoj ati rrugën e drejtë, kallëzoj në ajetën në ndonjë hadith, kallëzoj që ti si e kërkaj e me të sigusa në mjegëll. Nuk jeti ai që më na dha neve mësim, po prapë se prapë ne ta falem. Sepse Allah azza wa jall po thotë ndjekni Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Kjo është shëmbëltyra ty e jote për ty o musliman në këtë botë. Nuk është shëmbëltyra jote as filan futbolleri, as filan modeli, as filan aktori, po Muhamedi alayhi salatu wassalam do të më qenë shëmbëltyra jote. Sepse ky na mëson se si me shku në xhenet. Ky na mëson se si me u largu nga zjarri i xhenemit. Ky na mëson se si me u sill me njerëzit, raportet e ndërsjellta me zveti, se si me fal njëri tjetrin, si me kthy ignorancën me dije, si me kthy mllëfin dhe urrëtitjen me urtësi, si me i falë të tjerët e kështu me radhë. E ne lutem Allahun xhalla wa ala që nga ky popull që nuk din një pjesë e madhe e tij ndaj dispozitave të Zotit, të na bëj pjesë të këtyre njerëzve që Allah xhalla wa ala i ka dhënë mundësi që të jetojnë në këtë botë.
Ti udhëzon Allahu i lartësuar. Në qoftë se nuk i udhëzon, ti nxjerr nga palca kurrizore e tyre njerëz të cilët i bojnë Allahut ibadet dhe nuk i bën shoq atij. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim.